Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë transmetim të drejtë për drejtë të Ora News. Sot është dita ndërkombëtare, kundër dhunës e sankcionuar me një rezolutë Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara për nder të Mahatma Gandhit, i cili kishte në filozofinë e tij zgjidhjen e konflikteve me paqe dhe jo me dhunë. Dhe kam zonjën Servim Arbana, aktiviste për drejtat e grave, kryesisht, mirë se vini edhe një punëtore paqes, më thatë më herët. Do më thënë gjëra interesante, sepse konvenon ose përputhet me atë lëvizje që ne përtej aktivizmit të drejtave të njeriu që bëjmë në Shqipëri për mbrojtjen e drejtave të grave, të rinjve, të gjithë njerëzve në fusha ndryshme, drejta për edukim, shkollim, banes, aktivitetet kulturore, drejta për pronën, është dhe drejta për të jetuar në paqë. Unë si punëtore e paqes në botë që nga 2005, kur kam qenë kandiduar për shpimin Nobel, ne jemi futur në një rrugë që, do me thënë, dialogojmë, debatojmë dhe kontribuojmë për paqen në botë, dhe aktualisht ne jemi një komitet paqe në Shqipëri me qendër në Seul, që quhet International Women Peace Group, grupi internacional i grave të paqes, që kam përgatitur në kontekstin e kësaj lëvizje të madhe, kam përgatitur një para 3 vjetësh një deklaratë paqe, që është deklarata për shuarjen e luftës dhe arritjen e paqes, që përkon me idenë e Gandhit, që do me thënë njerëzit duhet të arrinë në rrugë paqësore, të gjitha betejat, të gjitha, do me thënë, kontradiktat dhe ato konfliktet që çojnë dhe në luftë dhe në gjakderdhje. Është çik avancuar, është çik pacifiste, në kuptimin e egërsisë që sot bota karakterizohet, por janë lëvizje që vërtet njerëzit mund t'ja shohin frytet. Edhe ka 102 vende në botë që e kanë nënshkruar këtë deklaratë, dhe janë pak vende që nuk e kanë nënshkruar. Ideja është që ta nënshkruajnë të gjithë, që ta arrijë një konsensus botëror për paqen, sepse do të fitojnë të gjithë. Për tek kësaj, pastaj mund të flasim për a i ekziston teoria e Gandhit në Shqipëri, a mund të realizohet. Ne nuk jemi në gjendje lufte, megjithatë na duhet që... Jo, luftë është një luftë. Luftë mund të quajmë edhe pabarazinë, luftë mund të quajmë edhe varfërinë, luftë mund të quajmë edhe korrupsionin. Do me thënë, e gjithë situata jonë është një luftë në thojza, jo luftë konkrete, por është një luftë. Luftë që shprehet me një dhunë sociale shumë madhe, një dhunë që ka përfshirë shoqërinë shqiptare, që vjen për konfliktet e pronës, për konfliktet e mentalitetit, pabarazisë, si që thasht, një varfëri shumë e madhe, që njerëzit kërkojnë me çdo kusht të pasurojnë, ose të arrijnë diçka që s'u takon. Ju kërkojnë djez vetëm një qasë, në do të shkojmë drejt për drejt. Në Ministrinë e Jashtme është Ministrinë Detyrë, Gent Sakaj, së bashku me homologun e ti që është në këtë konferencë për shtypë të ndjekin. Shkollat duhet të jenë vendi ku fëmijët mësojnë vlerat më të mira të bashkëtesës e po ashtu regullat më të larta të solidaritetit dhe jo hapsirat ku duhet të cenohet apo të rënohet e ardhmja e tyre. Po ashtu duhet të shprej falënderim të veçantë për Finlandën, e cila në kuadrë të mekanizmit të mbrojtjes civile evropiane ka dhenë një kontribut të veçantë këto ditë për të ndimuar Shqipërin në përbalimin e pasojave të tërmetit të 21 shtatorit. Vizita e Ministrit Havisto është e një rëndësie të posaçme për shkak të rrethanave dhe një evlere të veçantë për shkak të kohës. Kjo vizit zhvillohet në kuadrë të një komunikimi intenziv të ministrit me gjitha vendet e Ballkanit perëndimor në përgjithësi, por edhe pak javë para vendimit për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në veçanti. Duke marrë parasysh faktin se procesi i zgjerimit është një prej prioriteteve kryesore të presidencës finlandeze të Këshillit, një pjesë e konsiderueshme e diskutimit. Ishte zoti Cakaj, është në këtë konferencë për bashkët shtypi me homologun e ti finlandez. Rikthehemi në studio, zonja Arbana, ne nisëm me atë që është dita e sotme, dita ndërkombëtare kundër dhunës. Megjithatë, dua t'ju pyes cilat janë problemet me cilat ndeshet shoqëria shqiptare sa i përket dhunës. Të gjithë jemi dëshmitarë, do të thënë, të një shoqërie që dita ditës e gërsohet, dita ditës kryon konflikte dhe i zmadhon këto konflikte, dhe këto konflikte kalojnë dhe bëhen qënë në vrasje. Dhe kemi konflikte nga gjërat më ordineret,
si që janë makinat, kërvishjet, zënkat, gardhet, tokat e vogla, pronat e mdhaja, deri tek marrëdhëniet në mes partnerëve intim, fëmijëve, të rinjve, në përshkolla, në përqendra kujdestarie, si që janë shpite fëmijëve, qendrat jetimore, do me thënë, kudo, po të gërmosh dhe po të shikosh, gëllon një lloj dhune që është e pa imagjinueshme, e cila krijon një Shqipëri që thua, si jetojmë ne në këtë vend, dhe mjafton që ne në orën 7 të mëngjesit të hapim televizorin, të shikojmë lajmet, të shikojmë titujt e gazetave, është e pamundur nëse në ditë ne nuk shikojmë dy vrasje të paktën, ose një aksident në rrugë nga pakujdesia e një shoferi, ose një vrasje për një motiv ordiner, ose një vrasje të një bashkëshorti, ose të një partneri, ose të një njeriu që vret gruan, ose të fëmijëve që zihen, që dhunohen, që plagosen. Do me thënë, kemi një dhunë të pashtershme, se nga buron kjo dhunë, duhet gjdo shqiptar t'ja bëj pyetjen vetes ti. Unë mendoj, ose jo më mirë unë, por në kontekstin e një përgjegjësie dhe të një detyre që unë kam prej gati 3 dekadash, si aktiviste drejtave të njeriut, unë e shikoj që dy janë shtyllat thelbësore ku ne vërtet duhet të mbështetemi: edukimi fëmijëve dhe i të rinjve dhe të rejave, që në banat e shkollës. Ka ardhur koha urgjent që në kurikulat e shkollës fillore ne të fusim këto elemente të barazisë dhe të dhunës. Duhet vërtet, sepse këto janë në shkollat e mesme, në universitete, këto bëhen. Por pjesë e debatit të një shoqërie, pse kaq të dhunshme, duhet të jenë jo vetëm shkollat, por komunitetet, politika, strategjitë shtetërore. Parlamenti vetë buron dhunë, vetë parlamenti është pasqyra. Gjua e përdorur nga politikanët. Sjellja dhe gjua, jo vetëm gjua, kemi një sjellje, kemi sjellje. Sjellja atyre është kalon caqet e disa rrugëqerve në rrugë, njerëzve ordiner të bashkolluar. Të mendojmë që ato janë pasqyra, janë imazhi, janë diçka, gjithçka që ne, do me thënë, shikojmë dhe aspirojmë dhe mbështesim. Ato na bëjnë ligjet, ato presupozohet të kontrollojnë, monitorojnë ligjet, por ato janë burimi dhunës vetë. Kështu që jetojmë në një shoqëri tepër të dhunshme dhe ky është apeli, si do të dalim nga kjo? Nuk kemi më mundësira të tjera përveç kësaj që çdo shqiptar t'i kthehet asaj që çfarë bëra unë sot, që të jemi një njerëz i qytetëruar, të jemi qetë. Kemi qetë sepse në fund fundit, në një moment, si që e rasti 21 shtatorit, nga tregoj që në një moment të gjithë mund të shueshim. Atere, si ta bëjmë jetën tonë më paqësore, si ta bëjmë jetën tonë për te problematikave që ka gjithë bota, lufta për varfërin, lufta për të rritur mirëqenien, për të gëzuar jetën, për të shijuar gjithë shka, po është e pa mundur gjithë shka. Atere, të shijojmë atë pak që kemi qetësin, harmonin, dhe të vendosim një paqë në radhë parë me veten tonë dhe pastaj në raport me të gjithë njerëzit e tjerë. Kjo është gatje pa mundur dhe bëhet në këto shtylla, si që thash edukimi dhe pastaj sistemi drejtësisë është faktori kryesor ku ne duhet të aksesojmë të gjithë njerëzit. Shumë pak njerëz kanë akses në sistemin e drejtësisë, sidomos gratë pak kanë akses në këtë, janë krijuar leva. Ndodhë për shumë arsye, së pari këto strategji dhe këto institucione ngrien disa herë, le themi 80% të rasteve përdhunshëm, ose formalisht për qënë në regull me objektivat e milenumit, rekomandimet e EU-s, planet strategjike që kanë vetë qeveritë, etjerë, dhe nga ana tjetër vetë njerëzit nuk kërkojnë, sepse kemi për shumë, është hapur ka gati 6-7 muaj ose një vit zyra e nimës juridike nga shteti. Të gjithë njerëzit për çdo lloj problemi kanë akses tek drejtësia dhe ligjet janë të shkëlqyera. Mjafton që ti të dish ti drejtohesh dhe ta kërkosh. Dhe aty duhet përdorur dhuna në thojza që ne ta kërkojmë me dhunë këtë të drejtë ke ligji, sepse ligji përderisa është bërë shkruetur e ka për detyrë të zbatohet. Por gratë, sidomos të rinë, sidomos të moshuar, nuk kanë akses shumë. Për faktin që jetojnë në zonat të humbura, nuk ka
dje në një televizor, më duket e juaj, dëgjova që një familje me 3 fëmijë në një fshat diku nuk kishte shkollë, sepse ishin vetëm 3 fëmijë, dhe s'kishte ku t'i dërgonte fëmijët. Domethënë kemi edhe kështu raste që të mendon që jeni në mesjet. Ndaj e drejta e grave për të aksesuar me ligjin është shumë larg ende. Po gra duhet të dinë, edhe të rinë duhet të dinë, dhe të moshuarit duhet të dinë, ka drejt për pronën, ka drejt për banesën, ka drejt për shkollimin, ka drejt për divorcin, ato, pasaj është ana ekonomike, natyrisht që është një pengesë shumë e madhe, shumë erë, ato nuk shkojnë ke ligji, sepse s'kanë anën ekonomike. Për shumë një grua që të denoncoj bashkëshortin dhunus, ose që të bëjë një padi në gjykatë, nuk kanë pra që të bëjë një padi në gjykatë, ajo nuk ka para. Nuk ka para ta bëj këtë. Ka organizata grash ose organizata juristës që e bëjnë këtë akses juridike, ndihmojnë falas, por nuk mbulojnë gjithë Shqipërinë. Dhe kjo krijohet pasaj një endek që kemi viktima të mëdha të dhunës në familje, të dhunës në shoqëri, por me që jemi në ditën ndërkombëtare të dhunës, të një dialogu për paqen, unë mendoj që se cili mund të kontribuoj vetë për te shtetit, për te institucioneve, të jetë më i arsyeshëm. Ngjarja si ajo e sotmja për shumë në Bure, ku ishte në Dibër, në Klos të Dibërës, ku një familjar vret familjen e tij, vret tre veta dhe veten e tij, është te koncepti të jetës njerëzore. Sepse në fund të fundit ne gjithë shka e bëm për të jetuar, për të rritur cilësin e jetës. Ndoshta këtu duhet të pare dhe, jo ndoshta, por unë anatemoj dhe bëj fajtor gjithmonë ligjin, sepse ndoshta ato kanë patë konflikte ligjore, nuk janë, shpesher nuk zgjidhen me ligjë, dhe njeriu i drejtojt auto vetëgjyqësis, po, vetëgjyqësis, që në kontekstin shqiptar është quajtur, po që sësh në fakt gjakmarje, është hakmarje. Mungesa institucionëve shtetërore çon në hakmarje. Pastaj kthehet gjoja si gjakmarje, po edhe gjakmarja ka qenë një fenomen më ligjor. Kanuni ka qenë ligj në po ka qenë në epokat e mesjetës kur ka lindur. Dhe do me thëtë, kishte sens atëre. Po një kanun sot nuk ka sens, por mundohen të justifikojnë, po është e kemi ligjin. Në fakt, duhet i kërkojmë rënjë të dhunës edhe në shoqërinë totalitare nga e cila ne dolëm dhe duket se ende kemi ngelur në një periudhë tranzicioni? Normalisht po, por mbas tre dekadash, ne po përdorim të njëjtën gjuhë që përdorte Enve Rogja, duke i referuar 39-ës tonë, kohë e Zogut, kohë e Zogut. Ne nuk mund bëjmë krahasime me tre dekada, e shumë ta mund ta bëjmë me një dekadë. Dhe gjithmonë krahasimet me shifrat, me arritjet, me dështime duhet bëhen brenda një dekade. Kështu që ne duhet i bëjmë pyetjen vetes, duhet i bëjmë pyetjen në atyre që bëjnë ligjet, që për cilët ne votojmë, për cilët ne zgjedhim, ndoshta ne si popull nuk kemi akoma ndërgjegjen e madhe demokratike dhe qytetare për të zgjedhur në krye të vendit ato njerëz që meritojnë vërtet. Jemi një popull vetëm me mentalitet që trashëgohet nga shumë gjëra, por unë mendoj që sot shqiptarët nuk ka asnjë shqiptar që s'ka dalë njëherë nga Shqipëria, që s'ka parë botën, që s'ka parë një botë tjetër si funksionon. Kështu që mendoj që është në vetë gabim i shijoni, jo i regjimeve, se tashmë ikën regjimet. Okej, ja dhe brezi i diktaturës, ne jemi brezi i fundit i diktaturës, për që i rritën fëmijët tonë me një frymë pak më të avancuar, dhe ato që na mungoj vetë, munduam t'ja japim fëmijëve. Kështu që unë mendoj që se cili shqiptar mos justifikohet me atë që çka ne trashëguam, që është pa dyshim, por që duhet të kthejmë sytë nga e tashme, nga ajo që gabimet që bëjmë ne dita ditës. A ka një sjellje disfatiste të njerëzve që i lënë problemet tu dhe duan të largohen nga vendi, veçanërisht e të rinjve? Si e shikon këtë problem? Absolutisht ka, sepse Shqipëria nuk ka modele, Shqipëria s'ka frym, mungon fryma, mungon një frym dhe mungon një model që mua të më inspirojë si 20 vjeçar dhe të kapem. Dhe ndoshta është një, nuk e di për botën, por në Shqipëri aktualisht nuk ka të rinj që të rokin ide të reja, të sakrifikojnë në emër të një ideali, që është një ardhme, dhe të bëjnë lidera. Filloi lëvizja studentore që do më thënë që edhe për ne që e ëndërë, për brezin tonë që vërtet e mbështetëm pa kushte, dhe unë personalisht mendoj që unë jam gati të mbështetë çdo grup të rinj që kërkojnë të bëjnë një ndryshim,
Edhe sikur ato të bëjnë një gabim, le të rinë 4 vjet, 5 vjet, le të drejtojnë një shtet ose një parti ose ku diun çfarë, le të bëjnë gabime, por le të jenë brezat e ri që do ta marrin në dorë fatin e këtij vendi, sepse fakti është që gjithë klasa politike, të gjitha ngjyrave, në Shqipëri u ka mbaruar mandati. Koha e tyre mbaroi. Është një grupim i ri, po të ri nuk kanë, duan ta marrin shumë lehtë. Ndoshta është një mentalitet shumë ballkanik që anadollak që i ka këto në formë përtese, duan ta gëzojnë jetën kështu sot me të gjitha mënyrat dhe mos bëjnë asnjë sakrificë. Po unë mendoj që brezi i ri duhet sakrifikohet dhe sakrifica është e bukur kur je i ri dhe bëhesh model për të ardhmen. Nuk e di, është një frym disfasist e vërtet shumë e rëndë. Fakti që ikin të rinë dhe lën këtë vend që është kaq i bukur, se është një vend shumë i bukur Shqipëria dhe ne kemi se një tjetër problem është mos qarkullimi i elitave, ju e përmendët në fakt që të rinjt nuk kanë një model. Si duhet ta zgjidhim këtë çështje? Vijojmë që të kemi ende në pushtet personalitete të cilat kanë qenë të lidhur me nomenklaturën komuniste. Ka një model tani, së fundmi ka lindur një model që po lëviz në gjithë Shqipërinë, nuk e di është nisma thurje, janë disa të rinj që nuk janë të rinj 20 vjeçar, janë mjaftueshëm me eksperienca, me shkollime jashtë, me kontribute këtu, me një profil publik shumë të mirë. Unë mendoj që e ardhmja mund t'i takojë atyre. Janë një grupim shumë i mirë të rinj që unë besoj personalisht nga përvojat që kam, që përtej paragjykimeve, thashethemeve, të gjitha këto që ne i bëjmë në Shqipërinë e vogël, le të besohet atyre, këtyre grupimeve e ardhmja Shqipërisë. Kjo klasë le të mbyth gjithë ciklin e saj, me gabimet, me fajet që bëri, sepse nuk është çështja që këto kanë bërë gabime, këto kanë bërë faje. Dhe faje është Shqipëria mbas 30 vjetësh, një vend që mund të ishte vërtet një parajsë për gjithë në shqiptarët, është kthyer një makth për gjithë shqiptarët, të gjithë duan të ikin, pa dallim, pa dallim. Si e lexoni një anket të fondacionit Friedrich Ebert që thot 285.000 të rinj shqiptarë duan të largohen nga vendi? Një realitet i hidhur është vërtet, do me dhe ne shpesh bisedojmë, janë thënë gjitha, unë jam eksperte për të komentuar të gjyra, unë jam thjesht një punojnëse tereni, unë përkthej atë që është në teren, sepse kjo është puna ime që të kontaktojmë njerëzit më në nevoj, ndërkohë që takojmë edhe me njerëzit me lidera, por unë përkthej nevojët e tyre, bisedojmë dhe themi, dikur qarkullon të ideja e Çubrilloviçit që spastrimi etnik i Kosovës dhe i Shqiptarve. Dhe kjo është një farë spastrimi që po i bëhet Shqipërisë, sepse të largosh 200.000 të rinj, 280.000 të rinj, ose Shqiptarë, sepse zakonisht largohen, nuk largohen pensionistët, largohen mosh aktive e punës. Të largosh ka Shqiptarë, do thosht që ti ke një strategji të saktuar për të pastruar Shqipërinë. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe, ndërkohë që të shkosh, më qoftë edhe 20 vjeç, dhe të shkosh punosh një punë të rëndom, kudo qoftë, nuk është luks, është sakrificë parë, sërish, sepse brezi parë i emigrantëve, kudo që të jenë, është një brez që sakrifikon. Brezi dytë mund jetë normal, qoftë ato që është në Amerikë. Shkojnë në Amerikë ato, po është brezi parë që sakrifikon gjithë shka në emër të një brezi që do vi. Po sa është jeta? Pse duhet të bëjmë këtë? Kur unë jetoj shumë mirë në vëndin tim, marë një punë, punoj, e gëzoj djelin, detin, malin, fushën. E qartë, ju falem derit që sot ishit në Ora News. Falem derit.